Mirë, do të flasim për zhvillimet në Serbi, impaktin që mund të kenë ato në Kosovë, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë ekspertin e sigurisë Drizan Shala. Drizan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda, për ju dhe për shikues të Euronews-it. Një situatë dukshëm e tensionuar në Serbi, shohim protesta kundër Vučić nga njëra anë, nga ana tjetër shohim Vučić që po përgatit kundër reagime duke bashkuar njerëz në vende të ndryshme për të drejtuar me 26 në marshimin e madh që ka paralajmëruar në Beograd. Çfarë po ndodh në Serbi? Çështja më tani janë bukët e komplikuara sa i përket politikës së mbrapshme të Aleksandar Vučićit në raport edhe me procesin që është duke kaluar Serbia, por njëkohësisht edhe procesin ndërkombëtar që është duke ballafaçuar shteti serb sa i përket pozicionimit në luftën në mes Ukrainës dhe Rusisë. Pra, nuk më dëshirojmë pasie ndërkombëtare, respektivisht Gjermania, Franca edhe Britania e Madhe nuk më dëshirojmë Aleksandar Vučićin të jetë pjesë apo protagonisti kryesor i prisjes së balancit të mbrëmshëm politik në raport me interesat e vendeve përkatëse, sa i përket shkëputjes së Serbisë nga kthesmet e Putinit. Pra në këtë aspekt po krijon këto protesta, po mbështetën këto protesta, pra një protestë që ka filluar si shenjë revolte apo pak më tepër përket ato që potencuar në fillim të bisedës masakra të dy masakra në Beograd, që apo e dëshmon faktin se tani më janë të involvuar edhe struktura dhe qeverit përkatëse për ta mbështetur një opozitarizëm të ri në Beograd, se të deri më tani ka munguar opozitarizmi. Kush po e mbështet? Kush? Jo, është Franca, Gjermania dhe Britania e Madhe, ku po them Franca me sens se tani më është një luftë interesante në mes Francës dhe Rusisë sa i përket të disa deklarimeve që kanë bërë nga ana rusëve, pra Franca tani më është më aktive, më proaktive dhe tani më ajo aleanca historike e tyre në mes Francës dhe Serbisë tani më mund të themi se është duke u shkatruar, pikërisht francezët janë duke marrë primatin në organizatat e ndryshme ndërkombëtare të cilat kanë fokusin Serbin, Kosovën dhe Veneranën e Ballkanit. Në këtë aspekt më themi që çështjet në Beograd kanë filluar të tensionohen dhe mund presim nga ditët në vijim, pra mund presim protesta të ndryshme, mund presim edhe një iniciativë të ri qytetare, po thamë iniciativë të ri qytetare, është një iniciativë që pikërisht është sikundër përgjigje e politikës së Aleksandar Vučićit në raport me pozicionimin e tij në gjithë këto që është duke ndodhur në zyrë. E kuptoj, por nga ana tjetër kemi të paktën siç pretendoi nga funksionar të ndryshëm avokat në Serbi, se Aleksandar Vučić po ndihmohet nga Wagner dhe nga Rusia në këto në përpjekje për të destabilizuar duke përfshirë element të ndryshëm në protestat që po mbahen në Beograd, por edhe duke mobilizuar njerëz në rajone të ndryshme për të marshuar drejt Beogradit. Esmeralda, duhet të bëhet më qartë. Pra, kemi protesta të organizuar nga opozita, nga shoqëria civile, ku thon edhe nga qeveritë përkatëse edhe perëndimore. Vučići po dëshiron ta infiltroj grupin Wagner në kuadër të këtyre protestave, dhe ata dolën me plankata të ndryshme në mbështetje të Rusisë, në mbështetje apo në mbështetje të luftës atje, dhe në këtë aspekt do të arsytonte legitimitetin e veprimeve policore për të shpartaluar aktivitetin protestues të këtyre organizata. Pra, një argument për të neutralizuar atë zërin kritik. Pra, prandaj, Vučić e përdor Wagnerin, cili de facto shumë të se do kishim e përdor presionin ndaj protestuesve, bashkia ndërkombëtare do kishte më arsytuar në atë arenë që Wagneri është organizat terroriste, Wagneri është një organizat para ushtarake e Putinit. Në këtë aspekt ne luftojmë këtë dëvori, këtë element që është infiltruar në kuadrë të sistemi politikë shoqëror në Serbi. Pra, kjo është një argument, kjo është një lojë e dytë e Vučićit për të neutralizuar, sepse edhe Ana Brnabić potencoj në një përgjigje për mediumet për kuadrë, për bëna për kushin, ku tha që prapa protestuesve ekzistojnë shërbimet informative, shërbimet sekrete të shtetit për kuadrë, që kanë për qëllim destabilizimin e Beogradit. Pra, çështjet e këtyre protesteve do t'i hasëm në ditët e vjetra, do t'jenë edhe më të rënda, do t'kemi edhe ballafaqësim me strukturat e sigurisë, sepse këtë përdëshmëron Aleksandar Vučić përmes një kaosi të mbrëmshëm. Në një rënd, ta neutralizoj zërin kritik, në anën tjetër të argumentoj në momentin e caktuar ta krijoj bazamente për të shkuar në zgjedhjet parakoshme. Pra, kjo është një veprim me dy qëllime. Pra, qëllimi është që në fund çdo proces i cili është vendimtar, çka përket të ardhme se servis, pra, a do tjetë pjesë e proceseve integruese në BE, apo rikëthim në getën
e Rusis, buqisi e në shkënën siluransat të tila ku kemi protestat të taktura të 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 janë për qëllime të destabilizimit të interesave evropiane në kodës të strukturës e politike o hesën e Beograd dhe për të ambotur Serbinë neutralë në proceset e sajnë të gruset. Mirë, kemi pare dhe një zhvillim interesant, pakti në këndvështrimin tim në Senatin e Shteteve të Bashkuara, ku Derek Çollak, këshilltari i Departamentit të Shtetit, e pranoi të vërtetën që shkruhej në revistën New York Times sa i përket lidhjeve të Aleksandar Vučićit me banda të ndryshme në Serbi, me krimin organizuar. Është ky një presion ndaj Vučićit? Pikrisht është Esmeralda, po këto janë veprimet e shërbimeve informative, pra tani me media, lufta hibride, është pikrisht në vendin e informacioneve reale në mediume të caktuara prestigjioze. Nuk jemi duke folur për një medium sa do kudo, po jemi të folur për New York Times, që de facto është nën filiale e CIA-s, pra. Veç fakti që ka patur çaste dhe informacione sensitive, pra këto informacione kanë rrëdhë nga arkivat e BIA-s. Pra mund të themi se si amerikanë për me strukturave të tyre, agenturave të tyre dhe bashkëpunëtorë që mund t'i ketë në kodët e BIA-s, kanë nxjerrë informacionet të tyre në opinionin publik për të shantazhuar në një formë Aleksandar Vučićin dhe për t'i çuar mesazh bashkimit evropian Borrell dhe Lajçak se Vučići nuk është ai për të cilën jeni duke proklamuar brapa takimeve zyrtare që është një rritë që dhe është progresiv në rritën e marveshës për përmëtuar me shkëtë dhe servis, po pikrish Vučići është ai që dhe është protagonist i veprimeve kriminale. Pra, mesajji që dhe është dalë në New York Times, është një mesaj edhe për BN, për një kësish është për të treguar Vučići që lojan me të cilën ka hyrë në një Russian roulette, pra në mes Amerikës, BN dhe Rusis, mund t'i kushtoj ati me kokën e ti, po tha me kokën në aspektin figuratim, sepse kokën politike. Kokën politike, pra Vučići është tani në një situatë bukur të palakmueshme dhe çdo se insinuon, çdo problem, çdo konflikt i mundshëm, çdo tension në rajonin e Ballkanit perëndimor, qoftë në Bosni, qoftë në Kosovë, qoftë në Malezi, qoftë në Maqedoni, i përshtatet Vučići për të mbajtur dhe për të mbijetuar ende në pushtetin e Serbisë. Po, por mund të ketë edhe një rrezik, sepse Aleksandar Vučić ndodhur në këtë presion. Nga njëra anë, opinioni publik në mbarë botën është shokuar nga ato çfarë ka shkruar revista New York Times për lidhjet me krimin organizuar. Nga ana tjetër kemi një presion të vendeve si Franca dhe Gjermania ndaj Aleksandar Vučić. Kemi një presion të brendshëm nga qytetarët që po marshojnë prej ditës tashmë dhe po protestojnë kundër në Beograd. Mund të çojë kjo në një përshkallëzim konflikti dhe natyrisht vatra e mundshme mbetet me teritoriun i Kosovës, që Aleksandar Vučić të tregoj forcën duke përdorur kartën nacionaliste në veri. Pikrisht kjo është pas që hymë në bisedë, pra tentativa për të kryo një momentum të ri politik. Pra momentum të reja politike kryo në pikrisht në situatat ku politika ditore e Beogradit është në kundërshtim me interesat e saj dhe e shfrytëzon bazamentet e caktuara të nacionalizmit të saj të shfrenuar, më shumë se nëse më këni mund të vreni takimet të shpesht edhe me kishen ortodokse serbe, pra është një mesaj, është i përpërcuar për mes kishës ortodokse për të klerikit të saj dhe të vendosë edhe në Kosovë, edhe në vendet të tira si në momentet e caktuar kisha duhet të shpetoj prap mërorën bretërore të Aleksandar Vučić, sepse a i kështu njëhet në të pjesa e kishës ortodokse serbe si mbretë i qytetit të Serbis, pra mund presim situatët të caktuar me se kemi një paralajmërim që dhe me datën 1 qershor, qeveria Kosovë do të tërhiqet nga kjo represion të quaj që është duke bërë për mes vendosjes së sistemit nivelit politik lokal, pra përfasurit të Kosovës, të Komitetit Shqiptar, pra në 3 komunët e tjera, pra gjitha këto situatët mund të shpinde në situatët të pavar lakmuzhën, ku Vučići mund të apërdor si trampolin, veriun mund të apërdor trampolin edhe pjesë të tjera të Republikës Serbska, ose malin e zime, që dhe të kime një destabilizim politik, pra qështet në vejim janë të kukavim, po dhe të shpresojmë që partnerës strategik të rajonit Balkonit përëndimor e kanë parë skenar të mundshëm nga anas e Vučićit dhe do të neutralizojnë. Është një interesant një informacion
për ju si Vuk Jeremis, i cili është edhe opozitari vetëm demokrat, i cili është pozicionuar me partner strategik në kundërshtim të politikës ditore të Aleksandr Vučić, tani më është jashtë territorit të shtetit të Serbisë, or duke qëndruar në një vend të Bashkimit Evropian, por të koordinuar edhe më shumë se ka informacione që mund të neutralizojnë fizikisht, në shoftë se të qëndron me tutën në Beograd, pra ke për të shmonë faktin që asë kemi potensuar për me gjumë në juar që Vuk Jeremiçi do tjetë aj opozitarizmi, aj opozitari që do të tentoj që ta rëzoj bretin fantom të shtetit të Serbisë, që dhe ka posëllim destabilizimin në rajonin Balkanit Perëndimor. Pra ka frikë për eliminimin fizik të ti në Serbi, pra ndaj po qëndron jashtë? Ka frikë, ka informacione prandaj nga shtetit përkase të cëtë janë të interesuar të orientojnë Beogradin në drejtim të Bashkimit Evropian dhe NATO-s, e kanë sugjeruar se duhet të largohet nga Beogradin, sepse jeta e tij është në rrezik. Çfarë do të ndodhë me 26 maj në Beograd? Është paralajmëruar një manifestim i madh nga Aleksandr Vučić, nga ana tjetër është paralajmëruar se një ditë më pas ai tërhiqet nga partia e tij SNS-ja për të krijuar një formacion të ri, ndoshta politik, ndoshta qytetar. Çështja është se tani mund shqyrohet deri me datën 26, mund vrejen taktizimet që është duke bërë Vučići po. Në njërë anë jep informacion që do të tërhiqet nga SNS-ja, do të formojë një subjekt të ri politik, me qenë se procesit e dialogu në mes Kosovës dhe Serbisë janë në status quo, kanë mbetur të pezulluara. Në anën tjetër është një tendencë të shërbimeve të caktuara dhe shtetet përkase të Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të involvohen në mënyrë të drejtë për drejtë në kuadrin të politikës ditore të brendshme në Beograd. Në anën tjetër dëshiron që ta vazhdoj strategjinë e tij me Rusinë, pikërisht pra Vučić është pra tri situata duke shumë të palakmushme dhe në këto tri situata duke kalkuluar në aspektin matematik se cila është më lavdërdhëshme. Pra si pa gjitha zota do të mund presi më 26 një konfrontim të drejtpërdrejtë mes opozitës të qytetarëve dhe grupit e tij të thirrur me çështën e kuadrit të tij për çfarë kësaj proteste atë me një marsh të rive nga Kosova në drejtim të Beogradit, ku janë pritur nga djali Aleksandr Vučićit edhe Milan Radosićit, kepet dëshmon faktin që Milan Radosićit është protagonisti kryesor i protestave të 26 maj të organizuara edhe në elementet kriminale për të mbështetur padronin e ti të dhe është e kryet të Beogradit. Në anën tjetër, përveç faktin si djali Aleksandr Vučić është kushtakum me të rrit nga Kosova, pjesës veriore, jepet të shkon faktin që përpërqen mesajin të tjerë që rinia duhet të mbështes Aleksandr Vučić, sepse djallit tjë është pjesë përbërse dhe është pjesë e klasës e tyre shoqërore politike. Pra, është interesante, mund të themi që që nga vitet 90 situata është buku shumë e tensionuar në Beograd dhe mund të kemi edhe konflikte civile, qytetare në mes asaj që më të një dijet mes përëndimit dhe lindit dhe pikrisht arena konfrontimit është përzjedhur Beogradit, sepse kjo është edhe pengesa e fundit e një mbetje të i sistemi sovjetik në kuadrët të mendësis të zhvillime politike të Beogradit. Shumë i përfshirë djali Aleksandr Vučić, sepse edhe në shkrimin e New York Times përmendet se ai ka pasur kontakt edhe me bandën e Belivukut, të drejtë për drejtë. Çështja është se djali i Aleksandr Vučićit është narkoman, pra ka informacione reale dhe faktike që është një person e cili është në ndikim të substancave të narkomanisë, pra ku thamë substancave jo marion, jo kanabis, kemi të thotë për substancat të më të rënda narkotike, po këtë është më faktin që përmes afërsisë së babës së tij me këtë grupe, ai ka mund ta krijojë një parandori të vetë sepse Vučići është duke menduar edhe në aspektin më të lartë se djali i tij të jetë një lloj pasardhësi i zhvillimit politik për ta mbajtur sistemin në kontroll, sepse e dinë edhe Vučići në një situatë në një datë të caktuar ai duhet të largohet nga skena politike dhe për të lënë një pasardhë duhet të sigurohet gjithë atë parandorin kriminal që ka organizuar dhe pikërisht duke infiltruar djalin e tij në jetën publike, por në anën e jetën kriminale, po dëshiron të krijojë një pasazh për ta mbajtur parandorinë e tij të zgjallë në një formë tjetër. Brisan, falenderoj shumë që ishe me ne. Qëtë të mirët.